Inventarizimi i trashëgimisë kulturore jo materiale ishte në fokus të një takimi të organizuar në Muzeun Marubi në qytetin e Shkodrës. E pranishmi ishte zëvendës ministre kulturës Meri Kumbe, që foli për qëllimet e takimit. Qëllimi kryesor i këtij aktiviteti është nisja e krijimit të regjistrit kombëtar të trashëgimisë kulturore jo materiale, që do të thotë do të krijohet një databazë e dedikuar në një platformë online që do të ruhet në qendrën kombëtare të inventarizimit, institucion i varësisë pranë Ministrisë së Kulturës, me qëllimin që të gjithë dukuritë e trashëgimisë kulturore jo materiale të Shqipërisë të jenë të regjistruara në atë regjistër. Ky regjistër është një kërkesë nga UNESCO, duhet pra me nënshkrimin e konventës së trashëgimisë kulturore jo materiale, shteti PAL ka detyrimin të krijojë këtë databazë kombëtare. Shpesh e njohin dhe me emrin inventari i trashëgimisë kulturore jo materiale, personalisht më pëlqen më shumë fjala regjistër, sepse inventari detyrimisht na çon pak më shumë drejt materiales. Në fakt, është vetë komuniteti Shkodrës që do të përcaktoj vlerat e veta, është kjo dhe kryefjala e vetë konventës e trashëgimisë kulturore jo materiale, dhe pikërish sot starton dhe seminari për t'i thënë komunitetit pikat kyçe të konventës, cilat janë të drejtat dhe detyrimet e tyre si pas konventës, dhe cili është roli tyre specifik në këtë proces. Gjithsesi, do t'jenë antarët e komunitetit që do të deklarojnë bi vlerat e tyre, konkretisht qarku i Shkodrës do të pritet të ketë minimalisht 30 dukuri shpirtërore të regjistruara në këtë regjistër si fillim. Pastaj sigurisht është detyrë e shtetit që këtë regjistër gjithkohës ta updateojmë, pra ta pasurojmë si me elementë të ri, ashtu edhe me zhvillime të njëjtëve element, sepse trashëgimia kulturore jo materiale është e gjallë, jeton me njeriu bash dhe padyshim që ajo varion në formate të ndryshme sipas rastit. Ky është një projekt që Ministria e Kulturës po zhvillon bashkë me UNESCO-n.